Bregdeti rënë së hedhur në Shëngjin u mbulua nga pulat e ngordhura. Rasti u konstatua pas ditën së shtunës dhe shpendet e ngordhur dyshohet se janë nxjerrë në breg nga dallkët e detit. Pas denoncimit të rastit në media, në terren zbarkuan autoritetet përgjegjëse. Shpendet e ngordhur u hoqën nga specialistët e veterinarisë, të cilët bën dhe dezinfektimin e zonës. Dyshimet janë se pulat janë hedhur në brigjet e lumeneve në zonat e tjera dhe më pas kanë përfunduar në det. Në lidhe me rastin kanë nisur verifikimet, ndërsa bëhet me dije se deri tani në qarkun e Lezhës nuk ka raste të gripit të shpendeve. Nuk kanë lidhje me zonën territoriale të zonës qarkut Lezhë, sidomos me fermerët e Lezhës. Tani këtu kemi thirrë institucionet tjera të bashkisë, të zonave të mbrojtura, dhe jemi në terren të gjithë mjedisit dhe erdhëm bën verifikimin dhe nuk gjetëm tjetër, vetëm atë stracën me katër pula atje. Në pikën ku konstatuan pulat e ngordhura, nuk ka asnjë qendër banimit, nuk ka asnjë shtëpi, nuk ka asnjë ferm që rriten shpend, ato janë në Bregdetit, në rond të hedhën, pothuajse në veri perëndim të qytetit Lezhës, qytetit Shëngjinit, kofi që ndonë kofi me Shkodrën. Gjithë pulat e ngordha që ishin në numër 5, u evidentuan, u morën, u futën në qeset përkatëse për të pregatitur, për të asgjësuar dhe vendi ku ne bëm gjetjen, do të thonë në vend ndodhin e pulave të ngordhura, u bë dezinfektimi i vendit me veterinerin praktik të shërbimeve rëngjecën bashkë me ne dhe me gjithë zyrën në kujdesin dhe mbikëqyrjen e përgjegjësit veterinarisë, u bë dezinfektimi i vendit. Konstatojmë që sot zona është e pasër, nuk kemi asnjë informacion as nga fermerët, as nga veterinerët e shërbimit dhe as nga kryetarët e fshatrave që janë në bashkëpunim me ne, bashkë me përfaqësuesit e zonave të mbrojtura, me inspektorët e zonave të mbrojtura. Nuk kemi asnjë rast të dyshimt apo ngordhje që ka të bëjnë ta lidhin ngordhjen me influencën aviare ose gripin e shpendëve. Gjatë verifikimit dokumentacionit për gjurmëshmërinë dhe kyçyrës vendit dhe hetimit nga shërbimi veterinar i sektorit Lezhë, në ditët në vazhdim apo në orët në vazhdim, do dalim edhe me rezultate konkrete, pasi të mbledhim të gjitha të dhënat, faktet, të gjitha të pyesim edhe shërbimin veterinar të qarkut të rrethit të Shkodrës dhe veterinarinë rajonale, në mënyrë që të nxjerrim se nga kanë ardhur, sepse neve për momentin kemi bërë vetëm masat paraprake, që kemi problemin kryesor mos përhapjen e infeksionit nëse do të ketë një tillë. Shpendet e gjetur të ngordhur në Bregdetin e rënës së hedhur në Shëngjin ishin dekompozuar dhe pasi u hoqën nga ty, do të groposën nga bashkia Lezhë.